por derisa shekulli 21 konsiderohet shekulli i sfidës për ujin e fishëm në midis të ndryshme, sikurse në rastin këtu në Hogosh të komunës së Kamenicës ka burime të shumta të ujit. Megjithatë, mungesa e infrastrukturës së kanalizimit, përkatësisht ujrave të zezave, bën që poshtë fshatit uji të jetë i ndotur dhe të jetë mos i përdorshëm për çdo gjallësi. Fshati Hogosh njihet me burime të mjaftueshme të ujit, ndërsa ndotja e lumit bëhet në pjesën e banueshme, thon banorët rezident. Gjatë verës, sidomos në sezonën e gushtit, kur është ai lugu shumë i madh i nxehtësisë, vjen edhe era e ujrave të zeza, është pak problem i hapë dritare, ti jo fillojnë në mushkonjat, mizat, kështu. A pjesën nalt, atje nuk ka erë ose diçka, po nuk është ajo e padurushme era, sikur lokalitetet tjera që ka, se na për shambull jena i vetëmi lokalitet i fundit, thuajse, këto që i lëshojnë ujrat e zeza në lëmë. I shkun mirë, po ma mërë mendja sa ma shpejt, në ardhë me shiku, se si derdhen në për lumejt ujrat e zeza, me marë masa, mos me lëmë kështu, ma gatë, mendimi e mos kështu. Ndotja lumenjve ndodhë edhe nga një pjesë e komunave, Gjilan, Rani Luk dhe Novobërd. Kreu i Kamenicës Kadri Rahimaj thotë se ndërtimi i impiantit të përbashkët do të ishte zgjidhja më e mirë për këtë rajon. Ne besoj jemi duke ndërtu kolektorin e ujrave të zeza në fshatin Hogosh, ndërsa në vitin e kaluar kemi përfundu në fshatin Shqipashnic. Këtë vit bëjmë riparimin e kolektorit në fshatin Koretin dhe këta lumenj që janë pasuri i komunës pëmbrohen nga ndotja e ujrave të zeza. Rregullimi i rrjetit të kanalizimit dhe mos ndotja e lumenjve i kontribuon ambientit i cili është jetik për jetë më të mirë pa dallim mjedisi rural apo urban.